këtë situatë kemi Quasimodën I cili dënohet në gjykat. Ai do të gjykohet nga gjyqtari dhe nga ndihmës gjyqtari I cili është I shurdhër. Quasimodo ishte I lidhur këmbë duar me zinxhir dhe I rrethuar nga roje të shumta. Në krye të rojave ishte vetë komandanti I patrullave të NATO-s, që kishte krahërorin të zbukuruar me stemën e Francës, ndërsa kurrizin me stemën e Parisit. Por vetë Quasimodo me përjashtim të shumtimit të tij, nuk kishte asgjë të veçantë që të përlishte tërë të grumbullim patrëshanash dhe arkebyzësh. Quasimodo ishte I ngrysur, I heshur dhe I qetë. Veç rrallet eksterioritive të muhitën dhe një vështrim të zymte të zëmëruar verigave që se lirin të lëviste. A I shikoj rreth rrotull, por kjo vështrim ishte aq I shuar dhe I përgjumur, sa që gratë I tregonin kampanarin me gisht vetëm sa për të qeshur me të. Ndihmës gjyqtari, pasi e mendoj dhe e peshoj mirë punën e Quasimodos, lëshoj kokën mbrapa dhe mbylli sytë për gjysmë. Duke dashur të merrte një pamje më hierën dhe më të pashme. Në këtë mënyrë, ai ishte në atë çast edhe shurdh, por edhe I verbër, kusht shumë I nevojshëm për të qenë një gjyqtar shembullor. Pasi mori këtë pamje të madhërishme, e cila do ta tregonte atë një gjyqtar tepër të mirë, ai fillon me pyetjet. Si e keni emrin? Mirë. Sa vjeç jeni? 1 Mjafton. Ju akuzoni. Primo, se keni prishur qetësinë e natës. Sekundo, se keni përdorur forcën dhe keni kryer veprime të pahishme nga një gruaje të shturur, që dyshohet se është gruaj imorale. Tertjo, se keni ngritur kryet dhe nuk ju jeni bindur ushtarëve të gardës së mbretit, sundimtarit ton. Na jepni shpjegime për të treja këto pika. Sekretar, I shkruat ato që tha deri tani I pandehuri? Faqizi, me një përgjigje të tillë ju meritoni të varen në litar. E dini se me kë po flisni? Mbani qetësi në sallë, ju lutem. Do ishte më mirë. Ah, do më thëndi njëri mbrapsht. Ti të cubi që orë ditë u gudzoke dhe të talësh me gjyqtarin e shatles. Me një zyrtart që ka për detyrë të hetoj krimet, të ndëshkoj fajt dhe sjedhë të këqia, të mbikëqyrë të gjitha zed dhe të ndaloj çdo lloj monopoli, të kujdese për mirëmbajtje në rrugve, të mos lejoja kaparimin dhe shitjen në pakisë të pulave, shpendëve të ujit dhe shpendëve të egra, të siguroj matjen e drejtë të druve të zjarrit dhe lëndëve të tjera për I druri, të pastroj qytetin nga ndyrësit dhe harin nga sëmundjet gjitëse. Me një fjalë, të kujdese gjithnjë për të mirën e popullit dhe tër kjo falas, pas një shpesh shpërblimi. A e dini se unë kam emrin Florian Barbedien, se zëvendësoj Zotin për vost, se veç kësaj, jam komisar, hetues, kontrolues dhe shqyrtues, dhe se ushtroj një pushtet të barabartë si në gjykatën e Parisit, ashtu edhe në ato të qarkut, si në prokurori, ashtu edhe në gjykatat të shkallës së parë? I mëzot, Unë kërkoj për këtë të pandehur këtu, atë dënim që do të keni mirësin të jepni për një fyre të rënd dhe të pa të gjuaj që ka bërë drejtësisë. A few moments later... Që ke bërë zëzarë që të kanë silë këtu? Quasimodo. Me mua talash jam maskara. Jam kampanar I katedrales e Shën Maris. Kampanar? Kampanar? Unë do të bëkurizin daullë dhe me kam gjikë në përrukë të Parisit. Dhe gjove zuzar! Në që ose doni të djeni më shëntime, kujtoj se ditën e Shëmartinit do të mbush 20 vjeç. Ah, ti po vënë loj përvestuar në faqizi. Zotëri një rojtar të pus mbajtës, vërthejeni këtë laro të shtylla e turpit në sheshin grev, rriheni dhe vërtiteni një orë në rot. Këtë do të ma paguaj. Dhe unë duaj që këtë vendim të bëhet I një orë të 7 rrethëve të viskontadës së Parisit me katët e lalë. Për barku në Krishtit, sa bukur e gjikuan. Por dëgjova që ky Laura tha për barkun e Krishtit. Sekretar,
Shtojnë i vendimit edhe një gjopaj 12 denarësh Parisi për përdhosje të fesë. Dhe gjysma e kësaj gjopet i dhurohet kishës së shenjës së tashit. Unë kam një ndërim të veçantë për këtë shenjtor. One eternity later. Tani po jap vendimin final. I panderur shpallët i dënuar. Merreni dhe lidheni tek shtylla e turpit. Zotri, dohet të shtoje diçka. Personi është i shurtër. Ah, ashtu. Atëherë çështja ndryshon. Këtë nuk e di. Shtoni edhe një orë më tepër të shkimit tek shtylla e turpit, përderisa që nga puna kështu.